paraqitet Ballkani i hapur si një alternativë lufte sfundi që është një alternativë që Serbia mos shkojë në luftë, pa çka nëse ne jemi vendantar i NATO-s dhe asnjë vend në botë s'mund të na sulmojë ne pa u përballë me NATO-n në qoftë se ne nuk sulmojmë para. Jo. Alianca ka një nen, prezidenti Joe Biden e ka bërë shumë të qartë se një inç po preke nga vendet anëtare të NATO-s do të jesh në luftë. Alianca do t'i mbrojë me të gjithë potencialin e saj.